Kemi dashur që të ndërtojmë diçka të mirë për qytetarët. Meqense nuk kishim zgjedhje të mira në kaluarën, mendojmë se është mirë ta fuqizojmë qytetarët. Që të parandaloj shkelje masive të procedurave zgjedhore. Demokracia në Kosovë duhet të zhvillohet. Ky është kontributi ynë për një proces të lirë dhe të drejtë zgjedhor. Është fundjavë zgjedhjesh në Kosovë, në njërin prej shteteve më të reja të botës. Kosovarët po u drejtohen qendrave të votimit për ta zgjedhur parlamentin e ri. Ky është shansi i parë i vendit pas zgjedhjeve jo të mira të vitit 2010 në përpjekje për t'i bërë gjërat ashtu siç duhet. Zgjedhjet e këtij viti janë veçanërisht të rëndësishme edhe për arsye tjera. Kjo është hera e parë që të gjithë qytetarët kosovar, duke përfshirë ata të minoritetit serb, pritet të marrin pjesë në numër të konsiderueshëm. Një rezultat transparent dhe i pakontestuar pritet të forcojë stabilitetin në gjithë rajonin e Ballkanit. Ndërsa afrohet dita e votimit, kosovarët përgatiten për të votuar. Por kjo nuk është e gjitha që ata bëjnë gjatë kësaj kohe. Meqense nuk kishim zgjedhje të mira në të kaluarën, mendum se është mirë ta fuqizojmë qytetarët. Thjesht mendum se duhet t'i japim një shans që të monitorojë rregullsitë që eventualisht i has gjatë votimeve, thjesht duke na dërguar një SMS. Këtë mënyrë ne i fitojmë 1 milion veshkues, që çdo moment se do të jeni forcë e madhe preventive ndaj abuzimeve gjatë zgjedhjeve. Dhe unë dhe kolegët e mi e krijuam kampanjën Voto dhe Vëzhgo. Në rend të parë synuam që t'i prevenojmë abuzimet e mundshme, t'i aktivizojmë votuesit në mbrojtje të votës edhe të demokracisë në vend. Në këtë mënyrë, ne forcojmë gjithnjë më shumë obligimet tona qytetare. Dhe menduam se është mirë të gjenerojmë informacion të bollshëm për ta drejtuar reformën elektorale të cilën të gjithë jemi duke e pritur. Kemi dashur që të ndërtojmë diçka të mirë për qytetarët, mirë po këtë vetë nuk kemi mundur me e bë. Për fatin tonë të mirë, shumica e korporatave ka shpreh interesim që të na ndihmojë. Ne kemi bashkëpunuar me telefonit më të mëdha mobile që i kemi në vend, me agjensit të ndryshme të marketingut, si dhe me përfaqësues të medjave. E çmojmë lart kontributin e tyre, sepse dhe ata vetë kanë konsideruar se është në të mirën e zhvillimit të demokracisë në vend. Me kënaqësi kam planuar që të zhvilloj shumicën e kampanjës në mënyrë vullnetare, duke ditur që demokracia në Kosovë duhet të zhvillohet posaçërisht gjatë zgjedhjeve në Kosovë, si në ato lokale, po ashtu edhe në ato parlamentare. Ashtu si më shumë zgjedhje të tjera, një ekip i vogël vëzhguesish ndërkombëtar, si dhe një grup vëzhguesish zyrtar vendor, janë aty për të siguruar një mbikëqyrje të këtyre zgjedhjeve. Megjithatë, përse duhet mbështetur vetëm në qindra vëzhgues zyrtar për të monitoruar me mira qendrat e votimit, kur do të mund të armatosnim gjithë qytetarinë, të cilët preken më së shumti nga rezultati, me mjete për ta monitoruar integritetin e zgjedhjeve. Duke e nisur fushatën Voto dhe Vëzhgo, Kfosi kërkoi t'i arrijë 4 gjëra: t'i parandaloj sjellje tek qia, ta dokumentoj mashtrimin në rast sa ai ndodh, t'u jap njerëzve një hise më të madhe në ndërtimin demokratik të vendit, të mbledh të dhëna për t'i ushqyer reformat zgjedhore tashmë të stërzgjatura. Kur Kfos kërkoj nga une që ta zhvilloj një software për mbledhjen e SMS-ve nga 3 operatorët mobil në një pikë të vetme, unë isha i lumtur që me punën time mund të kontribuoja në përmirësimin e transparencën dhe aktivizimin qytetor për zgjedhje. Atëherë, si funksionon Voto dhe Vëzhgo? Kur qytetarët shkojnë të votojnë, ata mund të dërgojnë SMS nëse shohin diçka që nuk është në rregull në qendrat e votimit apo me procedurat e votimit. SMS-et janë anonim dhe pa pagesë. Ata mund të përdorin cilindon nga 3 operatorët e telefonisë mobile në Kosovë për të dërguar mesazhe. Softueri i dizajnuar Enkas për këtë projekt, pastaj i drejtojnë të gjitha mesazhet në një pikë grumbulluese. Këtu, një ekip i përbër nga stafi i Kfosit dhe vullnetarët e angazhuar i klasifikojnë SMS-et dhe rezultatet dërgohen në shtabin e Voto dhe Vëzhgo dhe në mediat sociale, të gjitha në një kohë reale. Unlimited communication, transparency and mobile interaction are strong values of our business. Therefore, IPCO contributed its SMS platform and the software to make this meaningful application happen.
Ndërsa po zhvilloi dita e votimit, qytetarët filluan ta mbushnin monitorin të Voto dhe Vëzhgo me raportet e tyre. Mesatarisht mbi 1000 SMS në një orë. Me armën time, cila është telefoni mobil, duke dërguar mesazhe telefonike, dua që t'i friksoj partitë politike, sepse më në fund mendoj se edhe unë kam fuqi dhe kam mundësi që të bëj ndryshimin. Raportimi i parregullësive nëpërmjet mesazheve telefonike është një mundësi me siguru zgjedhje të ndershme. Jam e bindur se këto zgjedhje do të jenë më të rregullta dhe më të pastërta si rezultat i fushatës Voto dhe Vëzhgo. Unë dua që fëmijët e mi të rriten në një vend ku zgjedhjet mbahen të lira dhe të ndershme. Ne e shohim Voto dhe Vëzhgo si një projekt shumë të rëndësishëm për të përfshirë njerëzit në procesin zgjedhor. Për këtë arsye, Gazeta Koaditore i publikon reklamat e kësaj fushate pa pagesë, sikur që edhe televizioni Koavizion e bën këtë me një pagesë shumë të reduktuar. Në anën tjetër, po ashtu mendojmë se me këtë përfshirje tonën në këtë projekt, e ndihmojmë qytetarin që të informohet rreth mënyrës së votimit dhe të votojë sa më informuar. Ky është kontributi ynë për një proces të lirë dhe të drejtë zgjedhor. Mes fushatës Voto dhe Vëzhgo kemi marrë mbi 16,000 mesazhe të qytetarëve të Kosovës vetëm në ditën e zgjedhjeve. 85% të këtyre mesazheve raportojnë për proces të rregullt zgjedhor, që për ne është sukses i fushatës që të parandaloj shkelje masive të procedurave zgjedhore në ditën e zgjedhjes. Mendoj se kjo metodologji mund të përdoret shumë mirë në shumë vende që akoma kanë probleme me zgjedhjet. Në rreth të parë për ta forcuar integritetin e tyre dhe kampanjat siç është Voto dhe Vëzhgo. Në mënyrën më të mirë mund të plotësohen me kampanjat vendore dhe ndërkombëtare të cilët vendosin atë shumë vëzhgues në vetë votime. Mendimin e partnerëve tanë nga korporatat e mëdha si Ipco, Vola dhe Z-Mobile, dhe mendimin e pothuajse gjitha mediave elektronike, shkruara apo web portaleve, ne kemi arritur që vetëm në 6 javë ta përgatisim tërë këtë kampanjë. Dhe e gjitha është bërë me një buxhet shumë modest.